Surja Jusuf, Mekase, 111 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Elif, Lam, Ra. Këto janë vargjet e librit të qartë. Ne e zbritëm këtë Kuran në gjuhën arabe për ta kuptuar ju. Ne të tregojmë ty, Muhammed, historinë më të bukur përmes shpalljes së këtij Kurani, ndonëse ti me të vërtetë nuk ke qenë në dijeni më parë. Kur Jusufi i tha babait të vet, o babai im, unë pashë në ëndërr 11 yje, diellin dhe hënën. I pashë të më përuleshin në sexhde. Ai i tha, o biri im, mos ua trego ëndrrën tënde vëllezërve të tu, që të mos kurdisin ndonjë gjë kundër teje, sepse vërtet djalli është armik i hapët i njeriut. Dhe kështu, Zoti yt të ka zgjedhur ty dhe të mëson shpjegimin e ëndrrave dhe e plotëson dhuntinë e vet ndaj teje dhe familjes së Jakubit, ashtu siç e ka plotësuar më parë ndaj të parëve tu, Ibrahimit dhe Ishakut. Pa dyshim, Zoti yt është i urtë dhe i gjithëdijshëm. Për të gjithë ata që pyesin në historinë e Jusufit dhe të vëllezërve të tij, ka shumë mësime. Vëllezërit e tij thanë, Jusufi dhe vëllai i tij janë më të dashur se ne për babanë tonë, ndërkohë që ne jemi një grup i tërë. Babai ynë me të vërtetë po gabon. Vriteni Jusufin ose braktiseni në ndonjë vend të largët, se pastaj babai juaj do të kthehet nga ju dhe pas kësaj do të bëheni njerëz të mirë. Njëri prej tyre tha, mos e vrisni Jusufin, por hidheni në fund të ndonjë pusi. Do ta marrë ndonjë karvan nëse përnjëmend doni të bëni diçka me atë. Ata thanë, o babai ynë, Përse për Jusufin nuk ke besim te ne? Në të vërtetë, ne i dëshirojmë çdo të mirë atij. Dërgoje nesër me ne që të argëtohet dhe të luajë. Të sigurojmë se do ta ruajmë. Babai tha, unë brengosem po ta merrni dhe kam frikë se mos do ta hajë ujku, ndërkohë që ju s'do ta keni mendjen tek ai. Ata thanë, si do ta hajë ujku kur ne jemi një grup i fortë? Atëherë, me të vërtetë që ne do të ishim të humbur. Pasi e morën, vendosën që ta hidhnin në fund të një pusi dhe ne i shpallëm Jusufit. Ti do t'i lajmërosh ata për këtë vepër, pa e vënë re ata që ti je Jusufi. Dhe në mbrëmje, ata shkuan te babai i tyre duke qarë. Thanë, o babai ynë, Ne shkuam të vrapojmë e Jusufin e lamë te rrobat tona, andaj e hëngri ujku. Por ti nuk na beson edhe pse themi të vërtetën. Dhe sollën këmishën e tij të përgjakur, me gjak të rremë. Ai tha, nuk është kështu, por ju keni sajuar diçka tjetër nga sa thoni, por durim. Allahut i kërkoj ndihmë kundër asaj që po tregoni ju. Ndërkohë, në pus erdhi një karvan. Ata dërguan ujëmbartësin e vet dhe ai lëshoi kovën e tij dhe thirri. Oh, sa gëzim! Qenka një djalë! Ata e fshehën atë si plaçkë tregtie, por Allahu e dinte mirë çfarë bënin ata. Ata e shitën Jusufin me një çmim të ulët, veç disa grosh, pa pasur fare lakmi për para. Një njeri nga Egjipti që e bleu, i tha gruas së vet: Bëja të këndshëm qëndrimin këtu. Ndoshta do të na shërbejë ose do ta birësojmë. Dhe kështu, ne e vendosëm Jusufin në atë tokë të bukur dhe i mësuam shpjegimin e ëndrrave. Allahu ka kontroll dhe fuqi të plotë mbi çështjet e tij, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Kur Jusufi arriti moshën e pjekurisë, ne i dhamë aftësinë e të gjykuarit dhe dituri. Kështu i shpërblejmë ne punëmirët. Por ajo, në shtëpinë e së cilës gjendej ai, nisi ta joshë në kundërshtim me dëshirën e tij. Ajo ia mbylli të gjitha dyert dhe tha, jam e gatshme për ty. Kurse ai tha, Allahu më ruajttë, me të vërtetë Zoti im ka treguar kujdes për mua dhe pa dyshim keqbërësit nuk do të shpëtojnë kurrë. Ajo e dëshiroi atë, por edhe Jusufi do ta kishte dëshiruar atë, sikur të mos kishte parë provën e Zotit të vet. Kështu e larguam nga e keqja dhe vepra e shëmtuar, sepse ai në të vërtetë ishte nga robërit tanë të sinqertë. Që të dy vrapuan nga dera dhe ajo ia shqeu këmishën atij nga mbrapa. Te dera, ata hasën burrin e saj. Ajo tha, çfarë dënimi meriton ai që kërkon t'i bëjë të keqe gruas sate, përveç burgosjes apo dënimit të dhembshëm? Jusufi tha, ajo provoi të më joshte, një i afërt i saj që u gjend aty, pohoi. Nëse këmisha e tij është shqyer përpara, atëherë ajo thotë të vërtetën, kurse ai gënjen. Por, nëse këmisha e tij është shqyer prapa, atëherë ajo gënjen, ndërsa ai thotë të vërtetën. Kur burri i saj pa se këmisha e Jusufit ishte shqyer nga mbrapa, tha, patjetër që kjo është një nga dredhitë tuaja të femrave. Në të vërtetë, dredhitë tuaja janë të mëdha. Ti, o Jusuf, largohu nga kjo, kurse ti, gruaja ime, kërko falje për këtë gjynah, sepse në të vërtetë ti je fajtore. Disa gra të parisë në qytet po thoshin, gruaja e Azizit, ministrit, deshi ta joshte shërbëtorin e vet, asaj i ka rënë vërtet në kokë dashuria për të. Ne besojmë se ajo e ka humbur fare. Kur dëgjoi për thashethemet e tyre, ajo i thirri ato në gosti, çdonjërës i dha nga një thikë dhe i tha Jusufit, dil para tyre. Kur e panë, gratë u mahnitën nga bukuria e tij, prenë duart dhe thanë, o Zot, o Zot, ky nuk është njeri, por qenka një engjëll fisnik. Ajo tha, jo, ky është ai për të cilin ju më qortuat. Jam përpjekur ta josh, por ai është ruajtur nga gjynahu. Por, nëse ai nuk bën atë që e urdhëroj unë, me siguri që do të burgoset dhe do të poshtërohet. Ai tha, o Zoti im, më shumë e dua burgun se atë ku më shtyjnë ato. Nëse ti nuk e largon prej meje dredhinë e tyre, unë do të prirem drejt atyre dhe do të bëhem nga ata që nuk i dinë ligjet e tua. Dhe Zoti e plotësoi lutjen e tij dhe e shmangu nga dredhitë e tyre. Me të vërtetë, ai dëgjon dhe di çdo gjë. Pastaj, u ra ndër mend atyre pasi i panë shenjat e pafajësisë së Jusufit, që ta burgosin për një kohë, në mënyrë që ngjarja të mos përhapej në popull. Bashkë me Jusufin hynë në burg edhe dy djelmosha. Njëri prej tyre tha: Unë kam parë në ëndërr veten se si shtrydhja verë. Tjetri tha, unë kam parë në ëndërr se si mbaja në kokë bukë, të cilën e hanin shpendët. Shpjegona kuptimin e ëndrrave. Ne, me të vërtetë shohim se ti je njeri i mirë. Jusufi tha, sa herë që t'ju vijë ndonjë ushqim në ëndërr, si risk për ju, unë do t'ju lajmëroj se çfarë kuptimi ka para se të bëhet realitet. Kjo është prej diturive që m'i ka mësuar Zoti im. Unë e kam flakur fenë e njerëzve që nuk besojnë Allahun e që mohojnë jetën tjetër. Unë besoj fenë e të parëve të mi, Ibrahimit, Ishakut dhe Jakubit. Ne kurrë nuk mund t'i shoqërojmë Allahut ndonjë gjë në adhurim. Kjo është dhuntia e Allahut ndaj nesh dhe njerëzve të tjerë, ndonëse shumica e njerëzve nuk janë mirënjohës. O shokët e mi të burgut, a janë më mirë një mori zotash të ndryshëm, apo Allahu, i vetmi? Ngadhënjimtari. Ata që ju i adhuroni në vend të Allahut janë vetëm emra, të cilët i keni vënë ju dhe të parët tuaj, pa pasur prej tij asnjë argument. Vendimi i përket vetëm Allahut. Ai ka urdhëruar që të adhuroni vetëm atë. Kjo është e vetmja fe e vërtetë, por shumica e njerëzve nuk e di. O shokët e mi të burgut, njëri prej jush do t'i shërbejë verë pronarit të vet, kurse tjetri do të kryqëzohet e shpendët do të hanë prej kokës së tij. Kështu është caktuar kjo gjë për të cilën pyetët ju. Jusufi i tha njërit prej këtyre të dyve për të cilin e dinte se do të shpëtonte. Përmendmë mua te pronari yt. Por djalli bëri që ai ta harronte ta përmendte te pronari i vet dhe kështu Jusufi mbeti edhe disa vjet në burg. Dhe tha mbreti, kam parë në ëndërr shtatë lopë të majme, të cilat po i hanin shtatë lopë të dobëta, dhe kam parë shtatë kallinj të gjelbër e shtatë të tjerë të tharë. O paria ime, më shpjegoni ëndrrën time, nëse dini t'i interpretoni ëndrrat. Ata thanë, këto janë ëndrra të ngatërruara e ne nuk dimë t'i shpjegojmë. Njërit nga ata të dy që shpëtoi nga burgu, iu kujtua pas një kohe e tha, Unë do t'ju njoftoj për shpjegimin e kësaj ëndrre, vetëm më dërgoni te Jusufi. Shërbëtori i tha, O Jusuf, o njeri i drejtë, na shpjego ëndrrën për shtatë lopë të majme, të cilat hahen prej shtatë lopëve të dobëta, dhe për shtatë kallinj të gjelbër e shtatë të tjerë të tharë, që të kthehem te njerëzit e ta dinë edhe ata. Jusufi tha, do të mbillni shtatë vjet rresht, prodhimin që do të korrni, lëreni në kallinj, përveç një pakice që do t'ju shërbejë për të ngrënë, sepse pastaj do të vijnë shtatë vite të thata të cilat do t'i harxhojnë ato që i keni ruajtur ju, përveç një pakice që mund të kurseni. Pastaj, pas këtyre, Do të vijë një vit plot shi për njerëzit, vit në të cilin ata do të shtrydhin rrush e tjerë. Mbreti tha, sillmani atë. Kur Jusufit i erdhi i dërguari, ai i tha, kthehu te mbreti yt e pyete, ç'patën ato gra që prenë duart e veta? Me të vërtetë, Zoti im i di dredhitë e tyre. Mbreti u tha grave, si qe puna juaj kur deshët ta joshnit Jusufin? Ato thanë, Allahu na ruajtë, ne nuk dimë asgjë të keqe për atë. Gruaja e Azizit, ministrit, tha, tani do të dalë në shesh e vërteta. Unë u përpoqa që ta joshja atë, ai është vërtet njeri i drejtë. Jusufi tha, E kërkova këtë hetim që ta dijë ai se unë nuk e kam tradhtuar gjatë kohës së mungesës së tij. Vërtet, Allahu nuk u jep fund të mirë dredhive të tradhtarëve. Unë nuk e shfajësoj veten, sepse shpirti i njeriut është fort i prirur për të keqe, përveç atij që mëshiron Zoti im. Me të vërtetë, Zoti im është falës dhe mëshirëplotë. Mbreti tha, ma sillni atë, do ta marr pranë vetes. Pasi bisedoi me të, i tha, qysh sot ti ke pozitë të lartë dhe je i besuar. Jusufi i tha, më cakto përgjegjës të depove të vendit, sepse unë jam ruajtës dhe njohës i mirë i këtyre punëve. Dhe kështu, ne i dhamë Jusufit pozitë në atë vend dhe ai kishte çfarë të dëshironte. Ne e shpërblejmë me mëshirën tonë, kë të duam, dhe punëmirëve nuk ua humbim shpërblimin. Ndërsa shpërblimi i jetës tjetër është më i mirë për ata që besojnë dhe e kanë frikë Allahun. Dhe erdhën vëllezërit e Jusufit e hynë tek ai. Ai i njohu, por ata nuk e njohën. Kur i furnizoi ata me ushqim të nevojshëm, u tha: Më sillni vëllain tuaj prej babait. A nuk e shihni se unë jua jap masën të plotë dhe jam më i miri mikpritës? Nëse nuk ma sillni atë, nuk do të ketë më ushqim për ju dhe mos ejani tek unë. Ata thanë, ne do të përpiqemi disi që ta sjellim nga babai i tij dhe do ta bëjmë këtë. Jusufi u tha shërbëtorëve të vet, ngarkoni barrët në kafshët e tyre e ua fusni brenda paratë. Ata do t'i gjejnë ato kur të shkojnë te familja e vet, kështu që do të kthehen përsëri te ne. Kur u kthyen te babai i tyre, ata thanë, o ati ynë, nuk do të na japin më ushqim, prandaj dërgoje me ne vëllain tonë që të mund të marrim ushqim. Të sigurojmë se ne do ta ruajmë atë. Ai u tha, a mos vallë t'jua besoj juve, ashtu siç jua pata besuar më parë vëllanë e tij? Allahu është ruajtësi më i mirë dhe Ai është më i mëshirshmi i mëshiruesve. Kur i çelën barrët e tyre dhe gjetën të hollat e tyre, që ua kishin kthyer, ata thanë, O ati ynë, ç'duam më tepër? Këto janë gjërat tona, na janë kthyer. Ne do ta furnizojmë familjen tonë, do ta ruajmë vëllain tonë dhe do ta shtojmë një barrë deveje ushqim, e kjo është barrë e lehtë. Ai tha, unë kurrsesi nuk do ta dërgoj me ju, derisa të betoheni në Allahun se do të ma ktheni, me përjashtim të rastit kur ju rrezikon ndonjë e keqe e madhe të gjithëve. Kur ata u betuan, ai u tha, Allahu është dorëzënës për atë që flasim ne. O djemtë e mi, mos hyni nga e njëjta portë e qytetit, por nga porta të ndryshme. Unë nuk mund të largoj prej jush asgjë nga ajo që ju ka caktuar Allahu. Se pushteti i përket vetëm Allahut. Tek ai mbështetem unë dhe tek ai le të mbështeten ata që dëshirojnë të jenë të mbështetur tek Allahu. Kur ata hynë në qytet, ashtu siç i urdhëroi babai i tyre, dëshira e Jakubit u përmbush. Por kjo nuk i ndihmoi aspak paracaktimit të Allahut. Ai, Jakubi, në të vërtetë ka qenë dijetar i madh, sepse ne e kemi mësuar, por shumica e njerëzve nuk e di. Kur dolën para Jusufit, ky e afroi vëllanë e vet Benjaminin dhe i tha: Unë në fakt jam vëllai yt dhe mos u hidhëro për atë që më bënë vëllezërit tanë. Pasi i furnizoi me ushqimin e nevojshëm, Jusufi shtiu një gotë të çmueshme në ngarkesën e vëllait të vet e pastaj një lajmëtar thirri: O karvan, ju jeni vjedhës të vërtetë. Ata u kthyen drejt tyre e thanë: Ç'ju ka humbur? Thanë: Po kërkojmë gotën e mbretit. Kush e sjell atë ka shpërblim një barrë deveje ushqim. Unë për këtë jam dorëzënës. Vëllezërit e Jusufit thanë, Betohemi për Allahun, ju e dini se ne nuk kemi ardhur të bëjmë turbullira në këtë vend dhe nuk jemi vjedhës. Ata pyetën, e cili do të jetë dënimi nëse ju gënjeni? Vëllezërit thanë, dënimi për atë në barrën e të cilit gjendet gota është që të mbahet peng ai vetë. Kështu i dënojmë ne keqbërësit. Dhe nisi të kontrollojë barrët e tyre para barrës së vëllait të Jusufit. Pastaj nxori gotën nga barra e vëllait të tij. Kështu ne e mësuam Jusufin që ta bënte këtë dredhi. Ai sipas ligjit të mbretit nuk mund ta merrte për skllav vëllanë e vet, përveçse me vullnetin e Allahut. Ne e ngremë lart atë që duam, e mbi çdo të ditur është një i gjithëdijshëm. Bijtë e Jakubit thanë, nëse ka vjedhur, më parë ka vjedhur edhe vëllai i tij. Jusufi heshti për këtë dhe nuk shpalli gjë, por mendoi në vetvete, ju jeni në pozitë më të keqe. Allahu është më i dijshëm për ato që thoni ju. Bijtë e Jakubit thanë, O ministër, ai e ka babanë shumë plak, andaj merr ndonjërin prej nesh në vend të tij. Ne po shohim se ti je bamirës. Jusufi tha, Allahu na ruajt, si të marrim atë tjetrin në vend të atij te i cili e kemi gjetur sendin tonë, atëherë ne me të vërtetë do të ishim të padrejtë. Meqë e humbën shpresën në të, Jusufin, u shpërndanë dhe u këshilluan fshehurazi. Më i madhi nga ata tha, a nuk e dini që babai juaj ka marrë prej jush betimin në Allahun? Ju edhe më parë e keni shkelur betimin që bëtë për Jusufin. Nuk do të ndahem prej këtij vendi, derisa të më lejojë babai im, ose të më gjykojë Allahu, sepse ai është gjykatësi më i mirë. Kthehuni te babai juaj dhe thoni, o babai ynë, djali yt ka vjedhur, ne dëshmojmë vetëm për atë që dimë, ne nuk mund ta parashikonim të panjohurën. Pyet banorët e qytetit në të cilin kemi qenë dhe karvanin me të cilin kemi udhëtuar dhe ki besim se ne jemi të drejtë. Jakubi tha, nuk është kështu, por ju keni kurdisur diçka. Unë do të kem durim. Shpresoj se Allahu do të m'i kthejë të gjitha, sepse Ai në të vërtetë është i gjithëdijshëm dhe i urtë. U largua prej tyre dhe tha, o i mjeri unë për Jusufin, sytë i ishin zbardhur prej pikëllimit dhe ishte plot zemërim. Ata thanë, Për Allahun, ti po e përmend Jusufin pa pushim, saqë do të sëmuresh rëndë, ose do të vdesësh. Jakubi tha, Unë dhimbjen time dhe pikëllimin tim ia paraqes vetëm Allahut, e nga Allahu di atë që nuk e dini ju. O bijtë e mi, shkoni e kërkoni lajme për Jusufin dhe vëllain e tij dhe mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut. Shpresën në mëshirën e Allahut nuk e humb askush, përveç jobesimtarëve. Kur ata dolën para Jusufit, thanë, o ministër, ne dhe familjen tonë, e ka goditur një fatkeqësi e madhe dhe kemi sjellë pak gjëra. Sidoqoftë, na e plotëso masën për ushqimin tonë dhe na jep lëmoshë, sepse Allahu i shpërblen dhënësit e lëmoshës. Ai tha, a nuk e mbani mend çfarë keni bërë me Jusufin dhe vëllanë e tij, kur ishit të paditur? Ata thanë, vallë, ti je vërtet Jusufi? Ai u përgjigj, po, unë jam Jusufi, e ky është vëllai im. Allahu na mëshiroi. Atë që ruhet nga gjynahet dhe bëhet i durueshëm, Allahu e shpërblen, se ai kurrë nuk ia humb shpërblimin punëmirëve. Ata thanë, betohemi për Allahun, vërtet që Allahu të ka ngritur ty mbi ne dhe ne paskemi qenë vërtet të gabuar. Ai u tha, sot s'ka qortim për ju, Allahu do t'ju falë. Ai është më i mëshirshmi i mëshiruesve. Shkoni me këtë këmishë timen dhe vëreni në fytyrën e atit tim, e ai do të shohë, dhe m'i sillni tërë familjet tuaja. Kur karvani u largua nga vendi Egjipti, babai i tyre tha, Unë me të vërtetë po ndiej erën e Jusufit, ndonëse ju mund të më quani matuf. Ata thanë, për Allahun, me të vërtetë, ti edhe tani qëndron në gabimin e mëparshëm. Kur erdhi sjellësi i lajmit të mirë dhe ia vuri këmishën në fytyrë, atij iu kthye shikimi. Ai tha, a nuk ju kam thënë se unë di nga Allahu atë që ju nuk e dini. Ata thanë, o babai ynë, kërko falje për ne e për gabimet tona. Ne paskemi qenë vërtet gjynahqarë. Ai u përgjigj, do ta lus Zotin tim që t'ju falë. Pa dyshim që ai është falësi dhe mëshirëploti. Kur ata hynë te Jusufi, ai i afroi pranë prindërit e vet dhe tha, Hyni në Egjipt. Me lejen e Allahut, ju do të jeni të sigurt prej çdo të keqeje. Ai i ngriti prindërit e vet në fron dhe ata të gjithë iu përulën atij. Ai tha, o babai im, ky është shpjegimi i ëndrrës sime të dikurshme. Zoti im e përmbushi atë. Mua më bëri mirësi, kur më nxori nga burgu, kurse juve ju solli nga shkretëtira, pasi djalli pati futur ngatërresë midis meje dhe vëllezërve të mi. Vërtet, Zoti im është i butë me kë të dojë. Ai është i gjithëdijshmi dhe i urti. O Zoti im, ti më ke dhënë pushtet dhe më ke mësuar shpjegimin e ëndrrave. O krijues i qiejve dhe i tokës, ti je mbrojtësi im edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Bëj që të vdes si musliman dhe më shoqëro me punëmirët në botën tjetër. Këto janë disa nga historitë e fshehta, të cilat ne po t'i shpallim ty, o Muhamed. Ti nuk ke qenë me ata kur vendosnin për punët e tyre dhe kurdisnin dredhira. Shumica e njerëzve, sado që të dëshirosh ti, nuk janë besimtarë. Ti nuk po kërkon prej tyre kurrfarë shpërblimi për këtë. Ai, Kurani, është vetëm këshillë për të gjithë njerëzit. Eh sa shumë shenja ka në qiej dhe në tokë, pranë të cilave ata kalojnë pa ua vënë veshin. Shumica e tyre nuk besojnë në Allahun, pa i shoqëruar atij njëkohësisht idhuj të rremë në adhurim. A janë të sigurt ata se nuk do t'i godasë një dënim gjithëpërfshirës nga Allahu, apo që nuk do t'u vijë papritmas ora, ndërkohë që janë të pavetëdijshëm? Thuaj, kjo është rruga ime. Të ftoj drejt Allahut me dituri të plotë, unë dhe çdokush që më pason mua. I përlëvduar qoftë Allahu, unë nuk jam prej idhujtarëve. Para teje, ne kemi dërguar vetëm burra nga banorët e qyteteve, të cilët i frymëzuam me shpallje. Vallë, a nuk kanë udhëtuar ata nëpër botë për të parë se si ka qenë fundi i popujve që kanë jetuar para tyre? Pa dyshim, bota tjetër është më e mirë për ata që e kanë frikë Allahun. Pra, a nuk kuptoni? Dhe kur të dërguarit gati e humbën shpresën dhe menduan se do të shpalleshin gënjeshtarë, atëherë u arriti ndihma jonë. Ne shpëtojmë atë që duam dhe dënimi ynë nuk zmbrapset nga populli keqbërës. Në tregimet e atyre të dërguarve ka këshilla për ata që janë me mend. Ky Kuran nuk është tregim i trilluar, por ai është vërtetues i atyre librave që janë shpallur para tij, është shpjegues i çdo gjëje dhe udhërrëfyes e mëshirë për njerëzit besimtarë.